Këto vajza dhe djemë të ri kanë treguar se nuk ka rëndësi sa i vogël është një shtet, sepse impakti i vërtet i një shteti përcaktohet nga vullneti që e shpreh ai popull, nga qëndrueshmëria e atij populli, dhe jam jashtëzakonisht krenare me këtë shembull që rinia jonë jep vazhdimisht. Pamnat në Kosovë, do me thonë duke fillu prej Malinda Kelmandit, Distria Krasniqit, Nora Gjakovës, Donjeta Sadikut, Astera Tuhinës, e deri tek gjenerata më e re e sportistëve, të cilët kanë aspirata për t'i arritur majat e suksesit dhe për t'a grit flamurin në arenën ndërkombëtare, ne e dim se sporti është një nga mjetet më të mira për të reklamu imazhin e shtetit të Kosovës. E dim se me sport jemi përfaqësu në vende cilat ku diplomacia ka pas vështirësi për me pas qasje, andaj unë jam edhe mendoj se sportistët ende mbesin diplomatët më të mirë të shtetit tonë. Fuqizimi i femnave për me sportit është një nga metodat më të mira, për shkak se sporti krijon një mentalitet të leadershipit. Ajo që ka duhet bëhet më tutje dhe që ka është kërkese vazhdueshme e neve si aktiviste është që vrasja e grave, femicidi të trajtohet ose të shpallet si urgjensë kombëtare, kështu që po besoj që mbrenda kompetencave të juaja edhe ju si presidentet të shepni se cilat janë mundësit që një gjë e tillë të bëhet me kështu me veprim të menjëhershëm, të jashtëzakonshëm, sepse nuk kemi edhe matutje, durim, mirë po nuk kemi edhe jetë grave të cilat do të humbin në ditët në vazhdim. Po na kemi një shtetë të rritë cilin përpunojmë dhe ka problemet të ndryshme të cilat mund të luftojmë, bashkarisht edhe mund të punojmë për ndryshimin e tëne. Janë tri gjana të cilat besoj që duhet më fokusu ma shumë që me i rregullu pjesën e diskriminimit gjinor, që për fat keq ekziston akoma. E para është çështja legjislative dhe sigurisë, ku plotësimet dhe ndryshimet e ligjeve sigurisht janë të rëndësishme vazhdimisht, po zbatimi i tyre është ai i cili duhet fokusohemi më shumë. E dyta, që dikur ka qenë e para, po vendosim të dytën, është arsimi. Vajzat sot po e na bojnë krenar, edhe në këtë panel vetë që jam i ulur e shë rëndësinë dhe arritjen që e kanë pas gratë, që dikur ka qenë shumë problematike, vetë se më mendu, e sot i shojmë vajzat tona të cilat kanë arritë gëgja shumë në karierën e tyre, edhe jemi shtetë balkanikë, cili kemi presidentën grua, po gjithashtu edhe në shumë rrasë të tjera kemi qenë stori suksesi. Kështu që besoj që edukimi është ashti si hapi dyti cili duhet vazhdimisht më ndjek. Edhe treta, që i siguran, sigurisht edhe dytë parat, po dytë parat janë tjilëra me të fundit, është zhvillimi ekonomik, që me fuqizimin e grave, qëftë në bizneset e veta, që në fakt po e kthej fjallën veta në bizneset tona, bashkarisht mui me fuqizu.